Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Nëse vuani nga rënja e flokëve, kini kujdes, ja tre problemet shëndetësore që ju kanosen. Dihet se lukura, flokët dhe thonjt, reagojnë da i gjdo së mundje, por dihet më pak se për shkak të stresit, ndryshimit të peshës dhe anemisë, mund të bëhe shtulac në vetëm 3 muaj. Rënja e flokëve është një dukurie për diqme për shumicën e njërzve, kështu që u kryon probleme shtes si për shëmbull, një vask e blokuar, një tapet plot flok e të njashme. Me gjitha të rënja e flokëve është një proces krejtësisht normal dhe i ndodh pëthuajste të gjithve, Me gjitha të është rëndësishme të dini arsyet e rënjës e flokëve dhe ti minimizoni ato. Me satarish një person humbet 80 flok në dit, një studimi kryer në Britani zbuloj se humbja e flokëve është shumë më e zakonshme të kgratë se sa të kburat dhe se një në tre gra ka probleme të për të mëdha me rënjën e flokëve. Stresi i të pruar, humbja e flokove mund të jetë gjenetike në naturë, kështu që mund të vëreni një ndryshim të matë në vëllimin e flokove në një moment të jetës tuaj. Ju me gjitha të mund të humbis flokët për shkak të stresit të tepërt, ose që ku hormonal dhe një shkak i zakonëshëm është edhe disa së mundje. Përveç fakti që qeku i libri hormonal si edhe njësër problemesh, si shfaqa e akneve, shtimi i peshës trupore e të njashme, a i ka një ndikim të math në rritjen dhe në forcën e flokove. Nëse hormonet nuk janë në nivele që duhet të jenë, flokët tuaj mund të bëhe më të dukshëm dhe më të holë. Fakti që flokët bjen nga stresi nuk është një mitë, dhe stresi gjithashtu shkakton probleme shtes, si zbogth, dhimbje të kokës, indyrë të kokës, është shkaktari problemeve të tjera, atyre me aparatin tretës, si edhe mungesës së oreksit. Rënja e flokëve mund të jetë gjenetike në naturë. Anemia Sasia e reduktuar e ruazave të kuqet të gjakut ndikon edhe në rritjen e flokëve. Pra, nëse jeni anemik, është e mundur që trupi juaj të mos prodhoj material të mjaftueshëm për të rritur flok të shëndetshëm. Nëse mendoni se ju mungon energjia, provoni që të konsumoni më shumë vitamin B12. Mungesa e kësaj vitamine, qonë në rënjë të flokëve dhe ullje të hekurit në gjak. Shtimi papritur ose humbje peshe Flokët gjithashtu mund të bijen për shkak të rritës e papritur ose humbje së peshes, si edhe kur filloni të plakeni. Nëse vëreni se flokët po ju bijen për më shumë se tre muaj, drejtohoni të këmjeku dhe konsultohoni për problemin. Mundohoni të mos bëni panik dhe fokusohoni në gjetin e një kure për atë që ju ndohë. Përfshini më shumë proteina dhe karbohidrate në dietën tuaj dhe mos kini frikë të përfshini suplemente dietike për të ndihmuar në reduktimin e flokëve tuaj. Rënja e flokëve që në moshtë të hershme mund të jetë e trashëguar nga prinderit, mirë po jo gjithmonë kjo gjë është gjenetike. Stres të indikon shumë në rënjën e flokëve. Në ndryshim me faktorin gjenetik, rënja e flokove për arsye stresi është shpërndar në të gjithë zonën ku ka flok ose e lokalizuar në formë rrethore. Si pas specialistëve, dietat e keqë balancuara, stilin si rezultat, një keqë ekwilibrim të ushqimeve të nevojshme për organizmin. Mungesa e proteinave mund të ndryshojë prodhimi normal të flokove dhe të bëj që flokët të hy në një fazë pushimi dhe për 2 ose 3 muaj të shfaqet humbja e flokove në mas. Stresi kronik lidhe direkt me stresin në shumë raste mund të humbis një flok për shkak të stresit. Rënja më e shpesht e flokove e shkaktuar nga stresi nuk është e përhershme dhe flokët mund të rriten për sëri. Ja, që farë flokët për shëndetin tuaj? Ekspertët konstatojnë që flokët tanë flasin për shëndetin tonë shumë më tepër së sa ne mendojmë. Gjendja e flokëve tanë mund të zbuloj shumë probleme shëndetësore. Lider me këtë, po ju si edhim dryshime në flokë dhe qime të cilat mund të jenë shenjë e ndë një problemi serios shëndetësorë. Nëse vëreni ndryshime të njashme në flokët tuaj, kërkoni këshil nga mjeku. Flokët e thatë të lëshuar dhe të holë. Shumë faktori bëjmë flokët të thatë duke përfshirë edhe në gjyrat e flokëve, përdorimi e aparateve për tharje flokësh dhe notin në uj me klorë. Mirë po, ndryshimi rëndëstishëm në strukturën e flokëve mund të jetë indikator i mos aktivitetit të gjëndrës tiroide. Simptomat të tjera të hipotiroozës janë në lodhja në bipesha e trupit, puna e nga dalsh me zemrës dhe ndjenja e tëftotit. Lëkura e kokës me leskra e njoma. Kur në kokë fillojnë të kryohen dregëza, kjo rëndom është simptom e pësërjazës. Dalimi mi disbokti dhe pësërjazës mund të vërret nga jo që kryon dregëza. Psoriaza është së mundja më e shpesht nga të gjitha së mundjet autoimune. Shfaqet edhe kur lukura nga rkohet tepër. Psoriaza shpesh shfaqet bashk me disa së mundit të tjera autoimune, si që janë artriti reumatoid, lupus, dhe ndaj shansi që ajo të zhvillot, është shumë i math nëse keni njërën nga së mundit të tila. Rënja e ti për të flokove, dermatologët sjarojnë që brënda ditës të mbas një midis 90 djetë diri në 100 qime gjë që është normale. Rënja e numrit më të math të qimeve, post nëse është fjalla për rënje sezonale në vjeshtë dhe në pramverë flokët në bjerë më shumë, mund të jetë pasoj e ushqimi të keqë. Flokët ta në kërkojnë proteina, hekur, zinc, vitamina A dhe omega 3, thartirë i ndyrore në mënyrë që të jetë shëndosh. Flok të thatë lehtë të thyeshëm. Thyërja e qimeve më së shpeshti është paso e trajtimit agresiv si që janë gjyrosja, rafshimja po bërja gërshet e tyre. Në këtë mes është edhe që regullimi punës e gjëndrave mbi veshkore që shkakton prodhim të shtuar të hormonit kortizol. Kjo gjëndje më shpesht është rashëguesë apo paso e lëndimit të gjëndreve paratiroide gjatë ndë një ndërhyrjeje kirurgikale të kokës apo të qafës. Nivellit e përjullët i, i hormonit paratiroid në gjak shkakton ndryshimin e nivellit të kalciumit dhe të fosforit. Gjojët si laqon në thyrje në flokëve të thatë, Mirë për këtu do të mësoni një recetë e cila ndihmon në parandalimin e rënjës të flokëve. Lëngu i qepës dimon në qarkullimin e gjakut në rënjët e flokëve, rigeneron që liza dhe redukton inflamacionin. Vetit antibakteriale të lëngu të qepës dimon në gjithashtu kundër baktereve dhe parazitëve. Këllëng dihmon në trajtimin e infekcioneve të skalpit të kokës, qka shkakton edhe rënjën e tyre. Siti për dorni Aplikoni lëngun e qepës direkt në skalpin e kokës. Mbajni ashtu për 30 minuta dhe më pas shpëlajeni. Më pas lajni flokët si zakonisht. Një tjetër metodë efektive është edhe përzirja 3 lukë gjelle me lëngë qepe dhe 2 lukë gjelle me gjell aloe vera. Mund të shtoni dhe një lukë vaj u liri. Aplikoni masën në skalpin e kokës dhe lërini të pak në 30 minuta para se të shpëlani. Përdorini këto dy metoda dyja apo tre herë në javë. Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin derit që e pat videon tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.